Nuk ka asgjë në këtë botë më të shtrenjtë se liria. Dhe e jona jo bëhet kur vjen si rezultat i vuajtjeve, sakrificave, ndoshta edhe flijimeve. Fjala tit, më të mamnesim ka më mëkur. Dio kësi e pa mërë më kale. Këta si sho as djemë, as nuse, as kur më. Po, jetë apo të këtë shumë të shtu. Edhe që aja fortë më ngosi si a di vore me lejtu blule, a di shka, një ditë. Zemra jeme, dike. Një mërzit ati gjithë ditën ku më kaj që i ka një këpi gjakove. Pa petë në vetin e të isha më hupi krejtë. Në luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe në jetësimin e lirisë, në faqe të ndritura të Adheut janë skalitur edhe emrat e ushtarëve të denjë të luftës, si që ishin Agim Zeneli, Nezir Elezi, Aslan Dinaj dhe Bujar e Besnik Jasiqi. Thirrjes për Adheju përgjigjen që të pestit, me idenë që durimit i erdhi fundi dhe me veprën e tyre u bën pishtar të lirisë, pavarësisë dhe bashkimit të Adheut. Të edukuar në frymën e Adhe dashurisë, të përgatitur shpirtërisht, të kalitur fizikisht me vullnetin dhe gatishmërinë për të sakrifikuar e për të dhënë edhe pikën e fundit të gjakut për Adheun, këtë adhem braktisën nënat, bashkëshortet, fëmijët, familjarët dhe morën rrugën e lirisë. Bujari e Besniku ishin dy djem shembullor dhe dashuria për Adheun ishte prej vitësh. Bujari e Besniku në konë zancat shembullore, se e kanë da shkollën edhe kanë marrë luftën. Po, kom pas shumë raportet e mira, jenë konë qetë. Kur nuk ma kanë prish qetin. Ditë të parët luftës, kur është njësë lufta, ju kom thanë nanin ishë shumë të ri. Pa jo, nuk është i ri kur kush për pushkën, tha. Në ka ardhë dita. Ditën e 24 marë, si që ka kërsit në Dlegjen, më dhët e tetën. Ata mo, vetëm kur i kom pa legalisht në shpise kur mos i kom pa, mi a ushtru sofrën e më bo qejtë me ta. Gjithë në përrash duke gjinit, ku ka pas një vend që ka një luftën, ata jenë shkua. Po ma në fund, jenë shku një asë që kanë vënd lindjen, dytë kanë lindë një asë që, shatin e lindjes. Edhe atje ju dokë kësi lufta për zhvillohet me madhe edhe ashtu edhe okon. Edhe pat ushtri kanë pas komandantat fort mirë, Agim Ramadanin, Rustem Berishën. Po, u cilin ka u cilin edhe prap në koshare kanë thuj kufirin. Besnik jo konë një majrë e nërkrejt ushtrinë. 17 vjeqë jo konë kër është kukë në luftë. Po, lufta e Besnikit është e dallume, koshare, ku filin shqiptare, shqiptare, topi Besnikit. Po, dhe Bujari u konë shumë atëvetarë. Bujari, kur s'ka ditë më nalë, thë isha më brenonë, se me më thonë dikush si ju në zunë gjallë nuk jetëj, me më thonë dikush si u vranë, shumë ju me knjashni. Hish nuk po këmë dertë, hish më s'mi unë zotë gjallë. Hish më s'ki dertë nonë, se plumin e mramë për vetë i rujmë, edhe kur gjallë ndorë shka nuk bim, po dhe ashtu edhe nuk ranë.
gjithë më kanë thonë, non, e ki besartin, kur për ne më skaj, qka do të bëhët? Non, inshallah, e gëzoni lirin se qysh më skaj për neve. Kur për ne më skaj dërt, që ku ki? Edhe i mendoj punët e tyne. Nëna Agimit kujton se gjithmonë kishte frikën se diçka mund të ndodhte. Ka të cien kënë vesh në luftë. Edhe nuk e disha ku jonë ka shkojnë. Vishtesha denca ba ish ku veshin që shindjen të shinjon a jeshë u të dhe shponë në po kuket. A në punë tonë e kim. E se ku më ditë dhe si ka kështit në Glezhan Trek se jonë ushtri. Nuk ku më ditë. Qatë herë jonë dalë për Lidin, jonë shku në Glezhan Trek se atje, mi bu në jem aty në Ramushit aty në. Ate thash, kërë e thash, e djali jem, ha, zotë më një moftë. Kërë shku mas mamën herë, më shku për ushtri, më s'mi pa mo. Më konë gjini teme, në ka qënë gjini, të vlasnit. Më tha vlas të jem, tha që tu i kije, bënë shka dush me ta, unë i më ka shkoj. Më më boni, tha, në unë he, tha ti më shku më pej. Ashtë pëse në unë pej, unë, ishe si shkin të në unë, tha, duhet gjithë qysh më shku më pej. Ashtë po më shkoj, pëse, tha, më ma po, mi po, për djelin, për djelin e djelit. Dhe dhe më ka shkujem për Shqipni, dhe bëtu mi ka të zuhë si djelin e kemija. E luftëtari Aslan Dinaj kishte lindur pas 4 vajzave. Prandaj edhe nëna atij e kishte shumë të vështirë ta përcjellte në luftë. Aslani erë më ka lindë mas 4 vajzave. Edhe kur ka lindaj, si thoi në gëzu guri noj, se 4 vjetë s'kum pas të miheq, atër 4 vajza, atër ka lindë Aslani, e gjithë i më konë i afërt me ta. Shumë kontakte kum pas, gjithë shka bëjke dherë të më mu, o konë shumë i sjellëshëm. Edhe si thmi më të thonë, i ka pas 7 vjetë, në ashtë edhe 6. I zgjutë, tjepër, e vishë në përroda e mërshin, hajde ti kom hi mrena, si jo si thmija si mledhin shqeqera, gjithë o konë qashtu. Kish qef, kish marak me shkuën, se isha ajnon je i riti, se isha se ti zdin as mi përdojrë armën, se i ka hajt njon se mëso në une. Thash, jo, me njon, ta ne jemi 40 antarët familjës i mi konë, na mi konë në shpije ma dhe bashkë, se i kemës me shku kur kush, se i ke une kom vëllnet madhë, se i ke. Kur në shku mas pari, s'ka kalzu për të parën herë ju, vishë motra madhe ka ditë, që i ka jemë madhja, e ka ditë edhe ardhë një herë aty, edhe më ka thirë mu ardhë në ushtri, se gjithë ushtria kësaj dhe shkojshin, tërpojshin e delshin, ardhë në ushtri edhe më ka thonë thirë manionin. Unë atë herë si e konë shpia madhe punë, që ashtu të isha qërë, po të thirë dikush nuk më kalzeshin si është Aslani. A i shkonarë me lip do molla për shokë, për ushtri, për qështo. Unë nuk do, latër me të pika ja. Në dhe të nërë kërë, tha jëmë bëtu dhe tha te në vdekje. Pej muhabetit funit, si, e muaj me ta, si erdhe ka naj dy net, tha njën, shka do më konë, tha ti më sotot. Se kur gjo, tha, na e mbrëm vetën, edhe atë ditë ku më ka marrë ngërkë, si këtë dy netë, tri javë, pa dalë në Shqipëni.
tha vish mbrojnë vetën, tha se une, une tha jemi mbrojtu, na kemi armatim vish për veti, tha shajt njën të dhasht dhe mara. Edhe më kanë dilin kone dhe shok të ti, tha hajde kontakto edhe këtu me dhe shok, i kemi për qjellë. Dhe kanë hetë spet, ka thonë, këmë dashtë në përcjellë te në fundë bëqës. Te i që aty tha nënë që të këthev, nuk bënë ma anë e më shkuë, ju më këthuj që aty po të ashtë di që shetë se në që shpet e shkuë. Po aqë të vështire kishte edhe nëna në Zirelezit. Ajo e dinte se ishte i ri, dhe frikën e kishte në shpirt. Ka pasi e medalë jashtë. Po, na nuk u bom i ka me të miqit jashtë, ku përshkën brenoni, je i ri, ku përshkën, po na len vetu, ne. Qashtu, to ne ja, u hini lufta. Pas ja u dit kumlejt, me që ta 17 djemë, 3, të ma halëc. Nona të shku në vitë që theke, të ishin djemët në ziri, pas ka pas nona në matë mirë, se, na, se përrin me neve, po u bëjë shabuke. I më shëllë shabë për zërët me flafa. Më s'pondit se që gjithu, që gjithu në stacionë, në konë stacionu, ta shkrit, shkit. Nëna Gjyke, krahas frikës për humbje në djemve, ajo u desh të varoste edhe bashkëshortin e saj të sëmur, pa prezencën e bijve të saj. Sepse Agimi dërgoj vëllaun në ceremoni mortore, dhe vetë u këthyje sërish në luftë. Ishtë luft atëherë. A i dishtë qërtu për dhe pitë mërimi djemëve, edhe ishtë pak së mundë vetë. Ate njevë si në këpuzë, si i tha në shukë, ka dojmë i mësy ka tunët, jem pak vetë, ka unë jo se unë e lo babën e vijë. E nuk jo lo vetë, unë i ka thonë vladën vetë, qyre ku jonë, Sanët, unë në përshkoj, ju shtini babën dhe e bo një shkatë doni. Atëherë kanë qështë kanë shti i këta adinë. Pi më gjuhënjëve, pi aty në se shumë kurmi në shpisë për dëmë në ekë, pi gërnota u. Po ashtë i në dhe, që shmojtë në. Lajmin për vrasjen e djalit Agimit, në Gjyke e kishtë mësuar krejtë rastësisht. Deri sa ishte në një dyqan. Aty ajo ishte shtangur e tëra, por nga vetja kërkoj që të bëhej e fort. Kumë një zhurë me të folë gjinja, të isha unë e thesha kështë në guvë pjesë, dhe një dhe prita në guvë të hasit. Dhe ka pësë dhenimin qërgoshë. A për ne e tha ma umi me kundeku në krejtë. Përveç për një gojë, unë shka po folin. Tha shë, tha vra, tha qërgoshe. Që aty më kanë putë komë, s'ku më ditë ku jam. Nuk ku më ditë ku jam, atë me ka duhen, nuk ku jam ka rritë. Tha në për të qojmë, tha shë ja se ka shki pletë për rrumë. Nuk ma po shërën ku ku shkojmë vetë në komë. Jo lëko dhe më konë si në shkohë krytë të vetëm së lënë. A jenë unë a qërgoshë ti. Ti e në skurët në në shqiptojt nuk e lënë vetëm. Shani faliminerës. Faliminerës a shpi juve, më kanë më më kanë shtinë kërë, më kanë qurë. Te një pashë shumë të nejë. Më sa... Pashka ki i tezë si po konë, thashë në shumë me televizorinë. Dhe pëse, të është në qëmë, për du më një lojmet. Si ka do vahish, se të është asë më në qënë në ti. Dhe kanë qitë më një krejtë, dhe api, aty të ljubljojna. Dhe po asë se kanë qënë, ata tonë më rëzitun. Shkova në cëpë tjetër, u shfrynë aty. Po thirë vlam në telefon. Po thëtë, o dhe gjykë aty, dhe po, dhe. Ma qytë njësra në Leshan, ta se lëhara në pritë. Ta shë vetë me veti, ta shë që në mama televizorin, ta jo, ta shë anja ma telefonin, foli me vlo, ta shë jo.
Dhe thash, ko kanë regull, ku ke kem karim, që të kom thonë. Kërë ndalër guva hosit, e kum po djolin tem. Ajo, ju nuk është është që ki honë djoli, jem me djoli punotit. Ashtë për shuqyrë, si më ka shku djoli me ta, o njësë me ta, o shku me ta. Ashtë dhimë të tonë, po o njësë më ushtri, o ka në jetër më ushtri. Ashtë mësë më pëllim, mësë më kanë gjë. O, po. A i kishin në shkit, zhagë i kishin qitë për akompit, e të pishka dohanë në përta të kish. O, vi që kom qitë dohanë që shtu në kruj dhe shaman zëtë i kopshin falin. Ash, që mi pa këtë ditë në. Po, për të në njënë ato zorë, jo vishë për mu. Po, tash, ku e më nisë më shku atje më ka më ngëkë. Vinje ka përku mjekrin për foshe. E që të duer, më ka shprëngu më fërë. Ja bunim dhe dhe thash, ke ka bërë ma ljo ashtu? Tha, më ka mama për shofë në urën teme. Tha, nuk është në regullë që shtu, tha në shumë, që më mutërën. Tha, jo dhe dhe mi ma për shofë. Ma, digish, ku e ku më ponë, sa nakë. Dili më do kësë së ka rëzënë. Kom me ndisi hefësha. E shamon zëtë shko më bëhë kështu. Dhe qërtu një vëqat haber. Ate... Për... Më zëtë shtje s'ka ku më shku. Erdi një ditë kur zjarri pushkëve të liris. I jehonës advetare po shfaqëshin trimërisht e me denjësin më të pastër njërzore advetare të luftetareve të UÇK-së. Ishte dita kur vëllezërit Jasiqi rezistuan deri në frymën e fundit, por fatkeqësisht plumbat e armikut u morën jetën. Oh, kom pas boll, kom pas dy kom të mu kanë kput, po më thojshin gjithkohë shisha, se unë jam kanë në Shqipni. Thëshin, oh, gati marë i lufta djemët për të pështojnë, djemët të tua, diqfa lufte kanë bo. Dhe isha oj shala, se dhe këtëra shi t'i shoni nuk e besoj. Po dhe që ashtu më ndodhi kur si pala mu. Kanë ardhë, më kanë pa. Njoni 5 ditë, njoni 3 ditë, më kanë pa në dorës. I kom për cilë edhe plaki, 92 vjetë vjehrin e kom pas, edhe ajo shku me ta. Ata e nërë me vizitu mua, plak e shku me ta. Edhe jëm hypë në fugon me ta, nuk kom ditë me shdrypë. Se prej të isha mu da me ta, më ka thonë qëtëri, tha në në. Pa ta shtë në emi ka dojmë mu nisë, kom putë në dy faqet, dhe kom thonë në në shala, zotë i jurunë. Po, da është i Zotë edhe kur si pahla. Kur e mora lajmin, njëherë më kanë thonë, vetëm për bojarin, e kom lypë besnikin, thash ku kom besnikin, thëjshë ata jënë rritë bashkë, jënë konë shkollë bashkë, në luftë pa ndame bashkë, thëjshë ata njoni pa njonin, kur shysh nuk mundën me jetu, thëjshë ata përgdeli besnikin, më stalo mu mërzit, thash e besnikin ku kom, tha, dytë bashkin shku, tha, dytë bashkan liftu. Më ka thonë vlau, se burri nuk ka mujtë me më thonë, më ka thonë vlau. Tha, motër, tha, nuk du me ta një zonin, tha, shkur t'i zonin ta më sënin. Edhe vish, jo më tërë në komë, nuk e kom qelë guen, asë më kukat, asë më të... Edhe për një herë vish i kom pa u shtrinë, si më kanë rëthu, të thonë nonë, du është mu bonon e fort, ashtë për fortën i jam kur ju kom juve rretit. Shumë jam e fort. Po, Zotë. Në luft, një tjetër nën mbeti pa djalë. Nëna e dëshmorit në zire lezaj kishte malë për këtë humbje. Për djalë, 14 mujë s'kem ditë ku kem ishë.
dikur se i kanë qitë më bënar, dikur se ashto, dikur se ashto. Anë zaves për i Zotit, dëbrësh, adin, katunin dëbrësh. E Gjakovi kom re, kom të i lypë djalin, kur të këtu me. Në për tyër për tyën, thonë, qitë në djalin, për cëllë të gjoni, më hubë djali krejtë. Tu ka kërsit kujtej një lësh zemrës. Në ata në dy sahatë, unë i më konë dritarën dhe brëshën, i konë kumlejnë dritarën ty në gu, si shkajnë ka liftujnë, me i Fatime, me i njënë në shkojnë në ziri. Ja bre njënë nuk shkonë se s'ka kur se në zemë, për ideali qikë zlaust, a i o i shkonë pa plagosë. Ky ka morë ka qitë në kre, ka thonë në ziri, jep madhe i plumë e dhe ti shpeto, delë. Ska pas kursi më dhanë, të ikonë onë, ska kursi më dhanë mua, se shpenë më kra konë. Së thëmë që i kom pas temin, po konë fërti, së di shka me të thonë, fërti gjallë konë. Lajmë të këqia të shkatrojnë shpirtin, të bëjnë të ndihesh e humbur me slotëve dhe vuajtjeve. Kështu shprehet të nëna e dëshmorit Aslan? Majta i me do ditë tash më konë si më kanë vëra, e ditë tash më shumë të më bëngosë që ajo, si s'pja di vorin koka, që ajo brengë më madhe nuk kishë për njënë. Kërë arë që ajo letër, përse vishë këmë najtë në heshtë, ja mos këmë pasë shpërisa kërë. Si deli gjallë, dhe kër ka s'dull as një i gjallë. Një qaja ma shumë bërngusë. Vishë Aslani është marë, me thonë, ashtë si e kom pas djallë, vishë pej femirije, si e koni rri, ajo konë trim. Brizat që vinë do duhet t'i mbajnë në zemër dëshmorët, për t'i bërë ata flamuj që valvitën rrugëve e sheshëve tona të lirisë. Liria mund të jetë përjetëshme, vetëm atëherë kur kujtohet sakrifica atyre që solën lirin. Këto nëna të lodhura të ngrysura nga pesha a kohës, kanë vetëm disa kujtime nga bitë e tyre. Bëjt patikat si i kalon, edhe me dorët veti, thash nonë s'po kom nge, me t'i kjep. Tha nonë ami mua, si me dorët veti ka kjep patikët. Edhe sot diruja ato patike, këmë këqyrë, mi kanë më shefë cikat, mësë mi pa unë në shperë, se ka jërë këmë qefë më shku mi kontrolu aty, mi pa ato sene. Edhe unë e ozën, më ka thonë ama, i këmë thonë, mësë shkofsh në që ke, në ishtë të shpia, këmë të e apu në ozën. Edhe ka thonë, në në qërë, më ka pru në ozën, ka thonë se pëmë pëngën. Une fotografi në gjdo dhomë si e kom mre në shpije majtë tyne, më do këtë si si po i shohe, po më shohe, në dihjush alëshit në kur e shohë fotografit, kom qefë. Shumë herë në ashta më më digju kush foli me ta. Po, une thëmë gjithë, non ju shkutë, pse une me jetu ka gjgatë e ju më shkuë. Nuk kesh kur që ka më bëzë. Se ka ehë njënë sahatin, mërë ma që të sahatë, i kom të eshët, i kom qështë. Të matë të ka zënë në zonë, të matë në ka jenë vetë në luftë. Kur të vjenë e matë, ja, unë gjithë ditën këtë kajtëri. Shumë televizionë, dhe s'po du bre alimin shu televizionë që më mërzit me më fëndë. Kishë mëra që si sene, kishë s'po di që shme thonë, në konë fërti gjallë, në konë. Shka dhe më. Madje njëra për tyre ndau diqka të veçante edhe për ne, nga se kamermani ynë kishte qenë në një klasë me të birin e saj në Sirin. E kur mërzia i ka plonë dhe nuk gjenë vend në shtëpi, nise në drejtim të varezave
për të shuar mallin që aq shumë i mundon. Shumë kom qef më shku të Vorrit, që të thona pa kërë shkoj. Më ndokët si pi dinë dhe ata si pi u shkoj unë. Shumë kom qef më shku dhe shkoj i vizitoj. Po, kur këthejnë, shumë pritoj mu këthyje. Thom, qysh unë më shku me hinë shpik të milion në tokë. Një abdanit e kanë Vorrosë, po gjonë më shtjes kishë në këtë jetë 4 djemë me konë në luftë. Atë ditë kërë këmë shtinë dhe djallin, së më konë kur një tansë dhe dishëm se o gjallë. Asë për tjertë kur një, dhe zotin e reja mi ka qonë me përshë. Se ajo përshësha që me 3,000, edhe kjo me 2, dhe kjo mu he ka po, kjo mu 3, që ishë shësha për poanë. Dhe ai njënë, dhe shenë, dhe ma kanë gjithë në e të përgjëtoz i shtinën dhe ta i shodha dhe njënë tjerë më ime për në i tha. Që ta 2,000 tha bashkë i rriti. Më të kësë i ardhë më shë. Shkoj vëdha vishë, si ka thonë e moshë me e di që është po shkoj. Po ku e në shku ton të rrit, edhe aj me shuk. Ko vishë vetu nej. Te vorezë të shkuim shpesh. Po shonë, në rrishin e delë, në zirë ku e ka rrinon, non që aty ku këmë pas mas shefin, gjakovi më ka rrinë. Që vorras në vërezet bërkocit. Unë më atë me në vend jem nënë, për ku i një jo. Hajtë bërë nënë më së mërzit, unë u majë, unë kom u majtë. Ata jetuan për ne, i kemi në tokën tonë të përbashkët shqiptare gjithkunde gjithherë. Me një djelë në gji, me një reze në balë, të gjithë këta djemë lundrojnë bidetin e gjaku të flijuar për liri. Prandaj, nuk është mirë që nënat e tyre të ndihen të indinjuara, nëse gjithçka ka shkuar mirë. Kur gjon Luke, këta dyrën se në vëtojnë. Sa në dy atë hinë gjithkush vatë u dhese dhe ta, ja, dhe ta manë shtetin, kur gjon sa në dy atë. Kur gjon s'kim pa sa në që zetë, se i zetë vjetë sa në s'kim i pa. Që e bua mirë, ja. Kur gjëmë visë që kërë gogë, gati, s'ti shkanë mi ujë, që ashtu na imi metë. Liria është e madhe, të është si ta në njonat, gjithë kush është njon, një në shku për Kosovën, një shala visë bëhet mirë. Mirë është e i dikun, po jo edhe qashë. Lirien e gëzofshin gjithë të atritë si e kanë pritë. Sa ata për qitë lirie, për qitë vendje në shkuë. Pra, unë e po besoj si për kur një njën nuk e ndinë të knesëshëm lirijen. Ishala presi mu bo dhe ma mirë, kur jënë shku këta, ishala bohët mirë. Se për që të vjetë, nuk po ndokët që është qasë mirë për shka shkuët, sa djemë të rinë e ku kanë kursy jetën, veç në luft e shku në trit, edhe sët gjakit ty në po ndokët që është nuk paguhet qysh e kanë merituar. Jo qa që shumë, mëllas. Shka kanë botash dëshmorë të dikush, si të në si o konë, si i risi, s'ka ndasht asë mi pranua. Mi pranua komandant i kur është ku kjo, ka dasht mi këthy, ka thonë s'këthejnë, unë e jem këtu. Kjo nuk është ku ishë për njënë për babë, po për krejtë Kosovë është kuar. Edhe ka akon kush Luke me në vizitua ku e në ka rinë familja të shmojrë me hishë, që 20 sa vjetë. Asa ka cekat kush në derë Luke. Dëshmorët janë amaneti që vjen nga dheu i kombit i gatuar me gjaku në Liris. Liria nuk erdi në për rrugën është shtruar me lule,
por ajo erdi sinuse me kuror dhe la pas gjakun dhe sakrificën e dëshmorëve. Ditën e natën më rrinë një parasysh më rrinë. Amra në zirë më i nënë si në lea. Shumë e vëmë dhe vetë në hinje. I kemi bo bëllë dhrigja, më s'hinë bërë në zirë bërë nënë. Nënë më konë një nërë të mëri, kësë në parë dhe më hinë luftë. Nuk muna kur me heka, më kanë coptua, më kanë gëja, më kanë qitë ndoja. Qa jo, më shkon menja, bëllë gjithë mund, asë ku si kumë thonë. Asë e asë djemë, s'kom qehë më jasë kaj nërë si ty në kur. Më ngojnë gjithë, kur të ashtoj sofrën, e nuk i sho. Më ngojnë do të ceremoni si botë, e i sho nusët e tjerëve, më të risa ta. Këta si sho asë djemë, asë nusë, asë kur mo. Po, jetë apo tukë në shumë. Di më kënosh për Bajramas, di më kënosh për Pronveras, di më kënosh për Veras. Pish, qështu. Ma li veni, ka jërë thëmë, pëse s'hin të shpërderë, më konë më thonë, pa adjevisht, më thonë, dula s'lani. Gjithë më ka ardhë kesh kështu se i kumë pasë dhe djemët, me jo e për dhe këty në më s'mi mërzi djemët. Vike Bajrami, vishin më përqafshin. Djemët e mu më shkoj ke me një filë, thesh ata shë thot Aslani, i thot shpirti ti, o bo me këta djemët e më ka harru mu njona, a njona se harën kur. Kur te i të shkoj të ajë, se harë i fështirish. Që tjetë se se e ka liftu, me pakon edhe ajë, së kur ton tjetë. O, shka më ngonë në ziri, si sa ata këtaj sofrën, dikush për në mëngon, halim bre. Më dëke si që mërzit ke, po kësu e apke, unë mërzit që a fartë. Të në bukën e ajë shë më lëtë. So kishë kur shka më bukë. Fjallë atit, më të më nësim ka më mëkur. Dëke se pa mërë më kale. Dëshmorët patën vetëm një ndër. Lirin, e cila sot lundron në lirë kudo. Lotët dhe forca a këtyre nënave duhet të shërbej si modeli më i mirë për të kujtuar gjithçka të shkuar nga lufta e Kosovës.